إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد اللهم مدرور فلندرويم ذواتم بريتين ديم ذفال يكركويم Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet më të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, kemi përmendur se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe të tij na ka nxitur dhe motivuar për punë të mira, të cilat mund të shndërrohen në gara që ne si besimtar garojmë se kush po bëhet më vepër mirë. Mirë po e veçanta e këtyre garave është se këto gara bëjnë që garuesit të duhen me zvete, mos të ketë gjelozi, mos të ketë zili, dhe gjithashtu shpërblime që ata e marrin të jetë i përjetëshëm, i përhershëm, dhe me vlerë dhe domethënie të madhe në jetën e kësaj bote, e në veçanti në botën tjetër. Një nga ato mësime që na dha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është një hadith që dua sot para jush me përmend dhe në pika të shkurtra me i përcil disa kuptime të rëndësishme që dalin nga ky hadith. Një ditë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte duke kaluar pranë një grupi njerëzish dhe u ndal dhe i pyeti duke u thënë: "A dëshironi t'ju tregoj kush është më i miri dhe kush është më i keqi?" Ata heshtën duke pritë sa i po ia përgjigje, ndërsa pejgamberi alaihi salatu wasallam prap e përsëriti të njëjtën pyetje: "A dëshironi t'ju mësoj dhe t'ju tregoj kush është më i miri dhe kush është më i keqi?" Ata prap heshtën. Dhe herën e tretë e përsëriti të njëjtën pyetje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "A dëshironi t'ju mësoj kush është më i miri dhe kush është më i keqi?" Atë njëri nga ata që ishin ulur tha: "Bela ja Rasulullah, gjithsesi u dërguar i Allahut, na mëso, kem nevojë për këmbësim." Atëherë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Khairukum men yurja khairuhu wa yu'man sharruhu, wa sharrukum men la yurja khairuhu wa la yu'man sharruhu." Muhamedi alayhi sallam tha: "Më i miri për juve është ai i cili shpresohet se gjithmonë bën mirë dhe njerëzit janë të sigurt nga keqja e tij. Ndërsa njeriu më i keq është ai i cili njerëzit nuk shpresojnë nga ai që do të bën punë të mira dhe nuk janë të sigurt nga keqja e tij." Ky është një standard shumë i rëndësishëm dhe një kriter i domosdoshëm që përmes tij mund të dimë se a jemi të mirë apo nuk jemi të mirë. Sot njerëzit përdorin standarde të ndryshme për të vlerësuar dikën. Jo rrallëherë këto standarde të ndërruazë mund të jenë të padrejta, që njeriu i mirë ta bëjnë të keq, e njeriu i keq ta bëjnë të mirë e kështu me radhë. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasalam po na përmend një standard shumë qëndrueshëm, stabil, kush është i mirë. Kjo është e para. E dyta, shikoni, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sikurse shumë si me tjera, nuk e ndërlidh vlerësimin e dikujt me emën dhe mbiemrin. Nuk e ndërlidh vlerësimin e dikujt me gjuhën e tij apo racën e tij apo vënën ku banon e kështu me radhë. Mirpo standardi i vlerësimit është i ndërlidhur me punën e caktuar, me aktivitetin e caktuar, me kontributin e caktuar, e kush e bën kët është më i miri, kush do qoftë ai. Ndërsa fatkeqësisht jo rëndon që njerëzit me ndërlidh të mirën me
atë që e njohin, me atë që kanë interes, me ngjyrë caktuar, me gjuhë caktuar, e kështu më radhë. Prandaj, mësimi i kësaj fjale të Muhammedit Alehi Sallatu Wasallam është se njerëzit vlerësohen në bazë të veprave, jo në bazë të kritereve dhe standardeve tjera që nuk janë të qëndrueshme dhe zakonisht dinë të jenë të padrejta. Në anën tjetër, shikoni se son mirë të përgjithshme, por edhe përmbledhëse, Muhammedi Sallallahu Alaihi Wasallam thonë se kush është njeri më i mirë? Kush është ai që është i miri? Madje më i miri prej nesh, kush është ai? Men yurja khairuhu. Që njerëzit shpresojnë pe i ti gjithmonë të mirë. Do me thonë, na e bojmë një punë, por nuk dim që kamë në filoni, se këna vetë. A është punë e mirë? A i bënë harë njerëzve? A i me neve këmë e konë? Po ku për dënë ti? Po anë e di sa i gjithmonë dhe të mirën, që kjo është me mirë. Kur ti arrin me punë të tua, kur ti arrin me moralin tënë, me edukatën tënde, me mbjellë një loj besimit të njerëzit, të ti gjithmonë jemi të mirën, të gjithmonë jemi të mirën, atër pa dushim se kjo është një arritje madhë, ti e njëri mirë. Bëhet fjallë për një projekt caktumë, një punë caktumë, por që filoni nuk ka qenë nga nismëtarët, nuk ka qenë nga ata që kanë marë iniciativë për këtë, e ka nisë një punë të mirë dikush tjetër. Ftohet ai me bu mirë. A pytaj kush e ka bu këtë mirë, kush e ka nisë, apo thotë kush përfiton nga këpunë e mirë. Njëri mirë çfarë pyetje bën? Kush e ka nisë apo kush përfiton nga kjo punë? Njëri mirë nuk e ka interes kush e ka nisë. Kush do kuftë ka nisë, Allah shpërbleft. A është punë e mirë? A do të përfiton nga kjo punë? Vëni, shoqënia, njerëzit, po me juve jam. Që kjo është njëri mirë aftë. E forma tjetër të shpjegimit të këtij hadithi që besoj që nga ajo që e tham janë të qarta. Në anën tjetër, o ju men sharruhu, edhe ai që është njëri më i mirë, e që një duhet të garojmë kush po bëhet më i miri në suazat të këtyre standardeve është edhe ai që të tjerët janë të sigurt nga gjuha e tij, janë të sigurt nga veprat e tij, janë të sigurt në përgjithësi nga sherrri i tij. Hajri i njërit mund me koni madhë, po edhe sherrri i njërit mund me koni madhë, apo, apo një njëri mundet shumë hajrë me bo. Ju e dini histori, për shambull, ka pas njerëz që janë ngrit kanë udhëheqë popuj, hajrin e ka po, jo veç veni, po dunja e hajrin e ka po. Sa so ka për shembull nga të arriturat që dikush i ka zbulu, një punë mirë dikush e ka po, krejt dunja e hajrin e ka po. Po sa so ka të atil që a i ka po shërë, krejt dunja e shërën e ka po. A dhe njëri mund me konë shumë i dëpishëm, por edhe shumë i dëmshëm. Prandaj pejgamberi kështu na plëcon, dy ant i mirë vazhdimisht, njerëzit gjithmonë e shpesojnë të mirën. Pe ti. Ma dje dhe kur gabojnë njerëzit në raport me te, janë të sigurt se nuk u bën padrejtësia. Kur hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë, të ndërozër, ka hyrë në Mekë pas 20 viteve, do më thonë, tortur, agresion, padrejtësi, dhunë të ushtruar në bite, format të ndryshme përdorën kurajshet për me shty pejgamberin alaihi sallallahu alaihi wasallam. Me i bo padrejtësi, me janë dollë hovin e misionit ti e format të ndryshme, aj për t'ju shmangur konfliktit, për t'ju shmangur për leshës, edhe vendin më të shajnë, e lëshaj, shkajnë me dine, prap rahat nuk e lanë, prap nuk e lanë rahat. Beteja e parë që zhvillua është Bedri. Ku është Bedri? Është në periferit me dines. Beteja e dytë Uhudi, ku është zhvillua? Në kodrën që e rrëthën me dinin. Beteja e tretë, beteja e Hendekut, u zhvillua në qendrët me dines. Ai nuk shkën Mekë. Dhe që nuk e lanë atë Mekë, po asë Medinën atë nuk e lanë. Kur triumfoj, kur mori havë misioni ti, kur masovikisht njerëzit u futën fejnë Allah Gjellë Gjellalu, mori rrugën për me hynë Mekë. I takon të Mekëja, qabën atë e kështë uzurpu, atë e kështë okupu qabën, dhe shkën me eshtiru shtëpinë e Zotit nga idhujt dhe nga format e ndryshme të besimeve të palëgjikshme, të ndërtuar në bestytni dhe idhujtari. Mirë po, njerëzit që e këshin luftuar një kohë të gjatë, i mblodhi para veti dhe tha, qëfar ua mërmendja do të bëjë sot me juve? Që kjo është ashtë provimi njërit mirë. Na të këna bozohem e vërtet është. Na të këna luftu e vërtet është. E tash, masim këni luftu, qëka pritni me boni me juve?
Çka prit ata me bua ai me te? Çfar tha? Na presin pe te që kimë na fal. Na presin pe te që ti me neve kimë usil mirë, nga se ti je i miri. Don edhe armisht ishin sigur pe ti se nuk u bën padrejti apo. Gjithashtu Ebu Sufjani kur takua me Herakliun, mbretin e Romakëve, e pyeti Herakliu, si keni punë me atë kushërimin e ju që po luftoni? Tha, lut bëjmë ko pas kohë. Thot, e tash jeni në paqe. Thot, mirë jeni në paqe, po ju keni me kalu ka vëni ti, ka Medinë, ja keni me kalu me karavane tregtis. A s'keni frikse? Thot, ja, ai kur t'jap marrveshje i sigurt je. Çka? Armiku i tij Ebu Sufjani ishte i sigurt nga fjala e dhënë që ka dhënë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Që ky njeri mirë, kur të jap fjalën i sigurt je që nuk e thën. Kur t'ja kthen shpirin i sigurt je nuk të përgojon. Apo kur ai e zbulon një tmet tënde, apo ti aty ja beson një sekret i sigurt je se nuk të rathon, nuk të mashtron. Që ky njeri mirë. Sikur se tha pejgamberi salatu wasallam. El muslimu men salima el muslimuna min lisanihi wa yadihi. Besimtar i vërtet është ai i cili të tjerët janë të sigurt, rahat nga gjuha e tij dhe nga dora e tij. Nuk e bezdis asken, nuk e shteton asken, sigurt i nga gjuha e filonit. Mos keni gale, ai nuk shpif, nuk përgjen, sigurt, po dhe sigurt nga dora e tij, nuk prek atje ku nuk duhet. I sigurt je, leja pasurinë nuk e prek. Nderin se prek, nuk merr asgjë i sigurt. E që kjo është i mirë, që kjo është i mirë. Nuk mund të jetë i mirë ai që si t'ia kthej shpinën, apo nuk je i sigurt sa fjali shton, se për çiftet keq për ty kjo është e sigurt, mi po çka ka më shtu, nuk din sa ka më shtu për ty, apo e që kjo i mirë? Ja, i mirë është ai cili, kur je prezent, të këshilan, e kur ti mungon, të lavdron, edhe të mbron pe tjerve, i sigurt nga e keqja ti. Kështu na ka mësu pejgamberi alayhi salatu wasallam. Prandaj të ndërozër, të garojmë këtë drejtim, kjo është garë. Kush po bëhet më i mirë? Më i mirë është ai që më shumë ti shpresohet prej tij e mira dhe më të sigurt jemi prej tij nga e keqja. Ky është njëri më i mirë. Allahu na bëftë këtill. Kërkoni falen nga Allahu dhe udhëzim prej tij nga Allahu xhallahu ala është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ذا نبربيولة اكتاديث محمد يالسلام ثا وشركم إما يكيشي بيو وشتايشا نكش برسوات بيتي نيمير ذا جثاشتوت نكيس يقود نغا كيشي أتي الله نارود نغا كيو كتغوري مي أفتون كيو برشكمي بيغامر سام كا نيري ومو رنشيث A ka mundësi dikush tjetë i këtilë, që njerët mësë me qenë sigur për ti, mësë me qenë sigur nga gjuha ti, nga syri ti, nga veshë ti, nga dora ti, dhe mësë me pasë në i shpresë të madhe se del hajrë diqka për ti e kështë më rratëm. E kundër të ashtë e që kërkon nga ne, Allahu Gjellewar dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Të dërlozër, në fund të kësoj hutbe dhe të kësoj porosie, nësë Allah në manuar që Zotë Gjellewar në ruan nga keqja e çdo keqbërsi. Por edhe ne vetë na ruan që ne mos jemi asnjëherë burim i pasigurisë për dikën. Mos jemi ne kur shkaktar të lëndimit të ndokujt apo t'i bëjmë dikujt keq, me qëllim apo pa qëllim. Allahu na ruaj që ne me gjuhën tonë kur asken mos më lëndu. Allahu na ruaj që ne me gjuhën tonë kur për kërkan mos më fol keq as mos më shpif. Dhe Allahu na ruaj që na me synin tonë kur mos më shikuat që ku nuk duhet. Mos më ndëgju fjalë që i bëjnë dëm dikujt, por edhe me gjymtyrët tona të tjerë të jenë të sigurt. Ky është muslimani. Dhe gjithashtu të gjitha këto që i përmenda, gjuha jon, syri jon, dora jon, të jenë gjithmonë në shërbim të asaj që është e mirë. Lutë Allahun që nga gjuha jon njerëz hajër me pas. E nga dora jon hajër me pas. Nga se kështu na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në fund një porosi në përmbyllje të kësaj hutbe. Të ndërë lëzër, ka dashë Allah i madhruar, elhamdullat që në komunën tonë vazhdimisht pëndërtojnë gjamia, dhe këto gjamia nuk pëndërtojnë sa po të ndërtuar, po janë kërkes e banorët të zonave të ndryshme, nga se pëndijet mungese e gjamive, dhe pëndijet nevoja njerëze për të pas ven ku më u falë.
Mirë, po gjitha këto xhamia, pa dyshim se kanë kërkesat e saj të harxhimeve dhe shpenzimeve, andaj jo hera e parë është kjo, disa herë kemi kërku nga jo që të na ndihmoni dhe përkrahni, edhe kësaj rrade do të kërkoj për hir të Zotit xhallahu xhelaluhu. Jo me ndihmu një njeri të caktum, apo person të caktum, me ndihmu ndërtimin e një shtëpije të Zotit, që janë duke ndërtuar disa xhami dhe kanë nevojë për përkrahje që të përmbyllen me sukses dhe të hapen sa më shpejt. Andë kërkesa është që të jemi solidar, të jemi bashkëpunëtor në ndërtimin e xhamisë. Edhe në qëfë se ndoshtë asë kemi qenë iniciator, diku shtetër i ka nisë, njëri mirë bashkangjitet projekte të hajrit. Ndoshtë në këtë masë që jemi nuk duhet shumë me dhonë, mirë po, diçka pak nga ne mund tjetë shumë për ata që presin dihmën tonë, sot t'i lejmërojmë se elhamdulillah, ndoshtë një xhami veç mund të asigurojmë që të ndërtohet me kontributin tonë. Andaj, mundoni që t'jeni bashkë pjesmarës në gjdo punë mirë, në gjdo hajrë, në gjdo iniciativë të dobishme. E veçanisht kur bëhet fjalë për shtëpitë e Zotit xhallahu ala, të cilat sikur se thash elhamdulillah kanë filluar të shtohen dhe ndërtohen, jo si ndërtim vetëm i thjesht, por bëhuni të bindur si kërkesë e njerëzve dhe kjo është e mirë se elhamdulillah njerëz po vëdësohen dhe po kuptojnë se kudo që ka disa shtëpi, mungon xhamia, duhet edhe xhami me pas. Duhet me pas vend ku edhe Allahu xhallahu ala e adhurojmë, sikur se që duhet me pas edhe objektet përcjellëse që i duhet një vend banimi. Zoti ju shpërblet për çdo kontribut që e japni. Allahu a paguf mundin dhe ju shpërbleft për çdo kontribut që e bëni në rrugën e Zotit xhallahu xhelalu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidul Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidul Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fuhsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.